Pavarësisht bojkotit Superligës, skuadrat shqiptare po vijojnë përballjet europiane. Nesër Teuta do të ndeshet me Grenadën dhe Kuksi me Wolfsburgun. Çfarë deklaruan trajnerët e dy ekipeve, na i tregon tani Endi Tufa. Endi, përshëndes. Përshëndetje Elia, ashtu siç e përmendët dhe ju, jemi në raundin e dytë eliminator të Europa Ligës, ku do të kemi tre skuadra, të cilat do të zbresin në fushë ditën e nesër. Përmendët Teutën me Granadën, Kuksi me Wolfsburgun, është dhe skuadra e Laçit, e cila do të përballet me Izraelitët e Breshevas. Janë tre skuadra të cilat do të jenë të një niveli tjetër krahasuar me skuadrat shqiptare, për këtë arsye të gjithë trajnerët janë shprehur dizi të rezervuar për sa i përket rezultatit të ndeshjeve të nesërme. Kujtojmë që janë vetëm 90 minuta, një ndeshje e barabartë sigurisht në letër, por që kundërshtarët janë të një niveli shumë më të lartë se sa ekipet tona. Bëhet fjalë për skuadrat të La Ligës, pra të Primera Division, Kampionati Spanjol, të Bundesligës, Kuksi dhe disi më kundërshtar i lehtë, skuadra izraelite që do të përballet ekipi i Laçit. Shpresojmë të jetë një ditë feste, kanë thënë thuajse të gjithë trajnerët, luajmë mirë, të japim maksimumin dhe të paktën dalim me kokën lartë, se edhe nëse do të jetë një humbje, humbjet janë të ndryshme, por që gjithsesi është e rëndësishme të jepet maksimumi në fushën e lojës. Një zëri të tre trajnerët kanë deklaruar pikërisht këtë gjë në prag të këtyre të tre ndeshjeve të cilat do zhvillohen ditën e nesërme. Endi, falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë.